Një plagosje me armë zjarri është regjistruar pas ditën e së mërkurës në Bërdicë. Ngjarja është regjistruar te harku I Bërdicës, tek se I plagosur kanë vetëm 17 vjeçar, ndërkohë policia ka shpallur në kërkim autorin e dyshuar të ngjarjes. Në njoftimin e policisë bëhet me dije se rrethorës 18:10 në vendin e qytetit harku I Bërdicës, shtetasi GD, dyshohet se ka plagosur me armë zjarri një 17 vjeçar banues në Bërdicë, I cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Shërbimet e policisë janë vënë me njërë në ndjekje të autorit, ndërkohë grupet I morën në detyrimin e prokurorisë, vijnë në punë për sharrimin e rrethanave të ngjarjes.